Miq të Publial, përshëndetje. Do t'ju njohim më një herë me horoskopin për muajin shtator 2022. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Do t'vijoj më një herë me shenjën tjetër zodiakale që është Briciapi. Në shtator do duhet të krijoni një rrugë për të fituar zemrën e fëmijëve tuaj. Këtë muaj do mund të keni mundësi të favorshme për të zhvilluar marrëdhënie të reja romantike. Do mund të jeni në gjendje të arrini stabilitetin financiar të merituar në apartamentin e shtëpinë dhe familjen tuaj ose do të gjeni një burim të ri të ardhurave. Këtë muaj do mund të përjetoni disa ndryshime në punën tuaj, të cilat do të jenë me një ndikim pozitiv në pozicionimin tuaj. Është mundur të përfundoni një periudhë të zënë dhe do të vazhdoni me më pak përgjegjësi dhe detyrime. Këtë muaj një grua nga refi juaj të afër ve ose shokve do mund të kërkoj kontakte me të shpeshta me ju, mbi të gjitha për të diskutuar për jetën personale dhe ngjarjet që ndodhin atje. Duhet të jeni më të kujdesshëm kur nënshkruani dokumentat financiare ose edhe kur punoni me para, cilat do të jenë tepër të rëndësishme. Duhet të kontrolloni mirë buxhetin tuaj dhe të mos lejoni gabimet e vjetra të vazhdojnë. Kjo do të jetë një kohë e favorshme për gjykatën apo dhe për çështjet me karakter financiar. Një dhuratë nga një mik apo dhe i afërm do mund t'ju pëlqejë. Gratë e Briciapit do të nisin një fillim të ri për jetën e tyre, personale apo dhe profesionale, ndërsa burrat do të jenë të fokusuar në punë.